Kontrolli i lartë i shtetit ka kallëzuar në prokurori ish drejtorin e shërbimit pyjor në Tiranë dhe 6 inspektor pyesh. KLSH bëri me dije përmes një deklarate për shtyp se këta persona akuzohen për shpërdorim detyre dhe mos përmbushje të saj. Sipas KLSH, ish drejtori ka lejuar prerjen e parkut kombëtar në malin e Dajtit dhe ka lejuar 13 subjekte private që të shfrytëzojnë gurin gëlqeror në zonën e mbrojtur të malit të Dajtit. Gjithashtu, ai ka lejuar 34 subjekte të ndërtojnë objekte në fondin pyjor kullësor. Edhe 6 inspektorët kanë lejuar prerjen e pyllit në dy zona, atë të malit me gropa dhe në biz martanesh si dhe në zonën e malit të Dajtit. Ata kanë toleruar veprimet e paligjshme të këtyre subjekteve apo dhe individve. Gjithë dëmi i shkaktuar ka blerën e 128.8 milion lekëve.